Këto janë punimet për të ndërtuar infrastrukturën e nevojshme për projektin e gazsjellësit TAB. Në segmentin Vithkuq Shtyllas të Korçës ka nisur hapja e rrugëve ndihmëse. Sipas drejtuesve të projektit, në shkurt të vitit 2016 pritet të nis puna konkrete për ndërtimin e trasës së tubacionit. Dhe nga marsi fillojmë transportimin e tubacioneve për të shpërndarë përgjatë korridorit të tubacionit. Dhe synimi është që nga mesi i vitit që vjen të fillojmë punimet reale për hapjen e trasës së tubacionit dhe ndërtimin real të tij. Punimet janë inspektuar dhe nga Ministri i Energjisë Damian Gjiknuri si dhe nga Zëvendës Kryeministri Niko Peleshi, sipas të cilëve viti 2016 do të sjellë një impakt pozitiv për ekonominë për shkak të punimeve për gazsjellsin. Vitin tjetër është fazë shumë intensive sepse do të fillojë ndërtimi edhe shtrimi i tubacionit, pra do të thënë që viti 16-17 do të jetë dhe viti kryesor ku do të dispersohet pjesa më e madhe e parave dhe do të ketë një ndikim imediat në ekonominë shqiptare. Vetëm sot që flasim janë mbi 1050 persona të punësuar dhe kjo është një goxha impakt për komunitetet këtu. Natyrisht që ka nevojë edhe për një përgjegjësi sociale të konsorciumit në raport me komunitetet, sepse nuk është një projekt i thjesht, duhet ta themi dhe të përgatisim edhe veten tonë dhe komunitetin. Është një projekt i vështirë derisa të realizohet. Do të krijojë problemet e veta në funksionimin e jetës së përditshme në komunitet, por natyrisht që edhe përfitimi është disa fishmë i madh. Gjurma e gazsjellësit TAB përmes Shqipërisë është 215 km në pjesën tokësore si dhe 37 km në pjesën detare në ujërat e detit Adriatik. Gazsjellësi Trans-Adriatik është një projekt për zhvillimin e një tubacioni që do të transportojë gaz natyror nga rajoni Kaspik në drejtim të Europës.